Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Jo vetëm për të qetësuar stomakun, uji me sheqer mund të përdoret edhe për të kuruar këto probleme. Sa po zgjoheni në mëngjes, veprimi parë që duhet të bëjmë është të pim një gotë me ujë, e nëse është i ngrohtë është shumë i mirë për organizmin. Uji, jo vetëm që është përbërës kryesor i organizmit të njerëzit, por merr pjesë në të gjitha proceset jetike të metabolizmit. Në këtë video do ju tregojmë të gjitha arsyet si duhet të pini ujin, përfitimet që do të merrni prej tij. Uji nxit shpërbërjen e ushqimit në stomak, përmirëson traktin digjestiv dhe pastron organet nga toksinat. Pirja një gotë ujë në mëngjes përshpeton procesin metabolik. Shumë gra e konsiderojnë pirjen e ujit të ngrohtë me stomakun bosh si një zgjidhje të mirë për dhimbjet menstruale. Relaksimin i muskujve të barkut dhe qetëson dhimbjet. Krahas dhimbjeve menstruale, uji i ngrohtë trajton të gjitha llojet e dhimbjeve sepse përmirëson qarkullimin në kapilar. Me rritjen e temperaturave në trup, ju jeni duke bërë që organizmi juaj të përshpejtojë dhe të djegë yndyrnat akumuluara më shpejt. Përmirësimi i qarkullimit vjen si rezultat i pastrimit të trupit nga toksinat. Mënyra më e mirë për të bërë këtë është duke pirë një gotë me ujë të ngrohtë në mëngjes. Makthi të gjitha grave është plakje e parakoshme. Nëse ju pini një gotë me ujë të ngrohtë çdo mëngjes, ju mund të parandaloni këto probleme. Uji ndihmon për të rritur elasticitetin e lëkurës suaj. Ja disa probleme të zakonshme shëndetësore të cilat me pak dituri mund të trajtohen shumë lehtë duke e larguar menjëherë përmes disa kurave të thjeshta natyrale. Shpesh ndodh që për arsye të ndryshme të keni probleme me tensionin e ulët pa pritur. Në momentin ku ngriheni më shpejt nga vendi, kur jeni të ulur, maramëndja, do të ndjeni këputje dhe kështu do të ndjeni trullosje. Kjo është ajo që mund të vrasë edhe prosteritetin tuaj. Vetëm një frut e vret obezitetin. Asnjë dieta ose palestër mund të djegë dhjamin gjatë gjumit më mirë se sa përdorimi i kësaj recete. Barku i varur do të zhduket më njëherë. Ndodh që pa dashur do konsumojmë një ushqim të prishur, i cili ndikon më njëherë negativisht tek organizmi duke shkaktuar helmim e përpasoj të vjedha dhe lodhje të trupit. Por edhe ftohja, dhimbja e barkut ose diareja, të cilat ndonjëherë bëhen të padurueshme e shumë të sikletshme. Për të treja këto probleme, pra tensionin dhe ullët, momental, helmimi nga ushqime dhe dhimbje të barkut, gjithmonë ka një zgjidhje naturale. Lehtësimi përmes ujit me sheqer është një zgjidhje e përkryer për këto probleme. Ju këshillojmë se me dy përbërës të thjeshtë që gjenden në çdo shtëpi, pa asnjë shpenzim me kosto mund të përdorni një trajtim shumë të thjeshtë dhe popullor, i cili sjell një lehtësim të menjëhershëm, ndërsa i jep mundësi organizmit të rikuperohet. Ky trajtim është përdorur në kohë si një serum natyral, sidomos në rastet e helmimit nga ushqimi. Uji me sheqer rekomandohet edhe për sportistët që bëjnë aktivitete intensive fizike, pasi jep energji dhe rigjallëron organizmin. Ju këshillojmë se mjafton të hidhni një lugë nga ky çaj në pak sheqer në një gotë me ujë. E tretni mirë përmes një luge edhe më pas e pini, sapo të ndjeni se keni maramëndje ose tension të ulët. Në rastin e helmimit nga ushqimi, pas problemeve që do të ndjeni si dhimbje barku ose të vjedha, si fillim rekomandohet që të pini thjesht ujë të ngrohtë, 2 ose 3 gota, i cili do të provojë të vjedha në mënyrë që organizmi të pastrohet rrënjësisht. Pini më pas pak nga një gotë me ujë me sheqer dhe qëndroni shtrirë në mënyrë që organizmi të qetësohet dhe të rikuperohet. Dhe pas disa orësh mund të pini sërish edhe një gotë me ujë me sheqer. Edhe në rastin e dhimbjeve të barkut mund të pini një ose dy gota ujë sheqer në distanca kohore prej disa orësh dhe do të ndjeni përsëri lehtësime. Në rastin e dhimbjeve të forta dhe të vazhdueshme, duhet i drejtojeni patjetër mjekut për një këshill dhe trajtim të specializuar, në mënyrë që problemi juaj të mos kaplojë të gjithë organizmin. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Përveç ujit të ngrohtë ose ujit me sheqer, ju mund të përdorni edhe ujin me kripë. Uji me kripë është një mënyrë shumë e mirë për të përmirësuar shëndetin e organizmit tuaj, por është shumë i rëndësishëm që të merret një majë luge kripë dhe të konsumohet në këtë pije çdo mëngjes esëll për 7 ditë me radhë. Nga përparësitë që sjell uji me kripë janë këto. Ai do të fusë minerale në organizëm. Shkencëtarët pajtohen me faktin se gota me ujë me kripë do të ndikojë në
Dobit e trupi tuaj. Kjo pije e thjesht ndihmon trupin të rigjenerohet dhe të largoj helmet, pasi jonet pozitive dhe negative të ujit me kriptodetit bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Hidratimi. Trupi absorbon ujin me kript në mënyrë të mirë dhe të shpejt, sepse të dyja janë substanca natyrore. Jonet pozitive në trup dhe jonet negative të ujit lidhen me njëra tjetrën. Detoksifikimi. Uji me kript ka aftësi antibakteriale dhe ka aftësi të largoj toksinat nga trupi. Kjo do të parandaloj edhe krijimin e bakterieve dhe sëmundjeve të ndryshme nga to. Trajton pa gjumësin. Mineralet e gjendura në ujë me krip mund të shërbejnë për të gjetësuar sistemi nervor, sepse këto minerale gjendën me shumic të ujit me krip. Kocka më të shëndechme. Është e dobishme për kocka, sidomos për ata që vuajnë nga osteoporoza. Përfitime për lëkurën. Nëse keni provuar kremra ose locione të ndryshme për lëkurën, duhet të provoni edhe këtë përzierje. Ju do të shikoni se një gotë me ujë me krip mund të largoj pa pastërtit nga lëkura juaj. Ajo që do të mbetet, do të duket e shëndetshme dhe plot i jetë. Humbja e peshës. Kjo pije do ndihmojë edhe në humbjen e peshës, dhe do të mbushë trupin tuaj me minerale dhe kripra të nevojshme për organizmin, për të përmirësuar kështu edhe jetën tuaj të përditshme. Përzierja e kripës me ujë për të bërë një pije është përdorur qindra vite më parë. Ky kombinim ka shumë përfitime shëndetësore që mund të ndihmojnë në shëndetin tuaj. Jonet pozitive dhe negative të ujit të kripës bashkëpunojnë me njëra tjetrën, edhe kështu mund të ndihmojnë në shumë probleme të trupit tuaj. Uji i kripur relakson sistemin ton nervor dhe do të zgjidhë problemet me gjumin. Uji i kripur ka aftësi antibakteriale dhe ka aftësi të largojë toksinat nga trupi. Kjo do të parandalojë edhe krijimin e bakterieve dhe sëmundjeve të ndryshme nga to. Është dobishme që kockat, sidomos ata që vuajnë nga osteoporoza, të përdorin këtë ujë. Nëse keni provuar kremra ose receta të ndryshme për lëkurën dhe nuk ju kanë dhënë efekte, uji me krip është një zgjidhje e shkëlqyer për të përmirësuar dukjen e lëkurës suaj për shkak të përbërësve që gjenden në të. Shkencëtarët pajtohen me faktin se gota me ujë me krip do të ndikojë për mirë në trupin tuaj. Kjo pije e thjesht ndihmon trupin të rigjenerohet dhe të largojë helmet, pasi jonet pozitive dhe negative të ujit me krip janë shumë në dobi të organizmit tuaj, edhe kështu do të arrinë të përfitojnë shumë benefite për lëkurën dhe trupin tonë. Pyra nuk kresë nga befasuari, në afron pa fund medikamente naturale për të përmbushur nevoja tona të përdiqme. Me siguri keni në dispozicion uj me krip në shtëpi, kështu që vazhdoni të dëgjoni këtë video deri në fund për të kuptuar të gjitha benefite që do të merrni prej saj. Në fakt, uji me krip është një alat fantastik në shëndetin e lëkurës suaj, për syt dhe për të kuruar aftët e gojës. Përzierja ujit me krip është një medikament antik, i sigurt, i cilësisë shumë të lartë, dhe kështu ofron shumë benefite për organizmin tonë. Uji me krip është shumë i mirë kundër zbokthit në kokë. Shumë njerëz vuajnë nga probleme të bezdishme të quajtur zbokth. Edhe nëse ju keni zbokth, me siguri e keni vënë re që shambot anti-zbokth në treg nuk bëjnë gjë tjetër veç se i thajnë në flokët tuaj dhe i dëmtojnë atë. Keni provuar ndonjëherë alternativa të tjera? Përgjigja është uji me krip, pasi mund të sjellë shumë benefite për lëkurën e kokës suaj duke larguar zbokthin në tërësi dhe duke e pastruar atë totalisht, duke i dhënë një shëndet më të mirë. Për të realizuar këtë trajtim të lehtë dhe të thjeshtë për lëkurën e kokës suaj, ju duhen këta përbërës: 5 lugë gjethe me krip. Gjithashtu ju duhen 3 pika vaj nga pema e çajit dhe 500 ml ujë vakët. Pasi siguroni të gjitha përbërësit për trajtimin e problemit të lëkurës së flokut tuaj, bëni këtë përgatitje. Bëjeni trajtimin në flokë të lagur. Hidhni në duart tuaj kripë dhe masazhoni mirë skalpin në mënyrë që të absorbohet më mirë nga lëkura e kokës suaj. Shtoni më pas 3 pika nga vaji i pemës së çajit në ujin e vakët dhe më pas lagni flokët. E lini të veproj për 15 minuta, shpëlani flokët dhe aplikoni balsam në mënyrë që floku juaj të qëndrojë më i shëndetshëm. Është ideale të bëni këtë trajtim të paktën një herë në javë. Uji me krip mund të luftojë edhe entjet poshtë syve. Nëse jeni zgjuar me sy të lodhur me çeska të entura, mos u shqetësoni. Ekziston një medikament i cili përveç se është shumë i thjeshtë për t'u përgatitur, është edhe shumë ekonomik për xhepat tan. Përbërësit që ju duhen janë 100 ml ujë, një lugë gjethe me krip pa mbuk dhe një lugë e vogël me përbërje organike. Grohni pak ujë duke u kujdesur të mos zgjej. Mjafton të jeti vakët, shtoni krip dhe lini të shkrijë.
Një pambukun edhe aplikoni poshtë syve për të trajtuar edhe entjet e tyre. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.